Ju më keni thënë para shumë kohësh që sot në Greqi ka 3 milion arvanitës. Jo, të kam thënë pak. Si pak? Jo, do të them. E, ka më shumë? Po sepse ka dokumenta të tjera që janë gjetur. Unë do të citoj Dhe sa është? Jo të mjetë. Është një studius, Perandoria Osmane ishte një perandori që kishte një administratë shumë korrekte, këtë duhet, sepse e përcolli, e mori atë nga Perandoria Bizantine dhe Perandoria Bizantine nuk jetoi kot 10 shekuj. Po, dhe një studius që ka marrë dhe është marrë me gjithë ato dokumentacionin osman në territoret greke, se më 1461 Greqia ra përfundimisht në pushtimin osman, edhe mbas rezistencave që kryesisht i bën shqiptarët. Pse i bën shqiptarët? Shpesh thotë ka një nacionalizëm. Jo. Unë marr autorët grek çfarë thonë. Këto janë fakte. Dhe sa arvanitas kanë në Greqi? Dhe është Levent Kajapilar, quhet historiani osman. Ai ka marrë regjistrat kadastral osman të regjistrimit të popullsisë shqiptare në Peloponez, në Atik, Atika është vendi ku është Athina dhe krajinat përreth, Beotia është ku është Teba ose Thiva dhe zonat përreth, që është, kjo është pjesa dërmuese e Greqisë. 72.4% e ka me fshatra, me qytete, me emra, me të tëra, e popullsisë është Arnaut. Arnaut? Po. Arvanitës? Po. Që do të thotë sa i bie? Po, ja të them unë, në atë kohë ka qenë 72%, po e 4%. Ka qenë e banuar nga shqiptarë. Nga Albani i thonë grekët, albanezi i thonë dokumentacioni latin, është kaq. Dhe unë po them që tani unë besoj që jo më pak se 4 milion janë me origjinë shqiptare. 4 milion? Po. Pa llogaritur këta emigrantët mbas në Jo, nuk fus këta, jo. Jo. Unë them çfarë thonë regjistrat kadastrale osman, të regjistruar dhe të dhëna të shpallura nga Zoti Koçollari, Kosta Dalara, historia një personazh shumë impres, po. më ka bërë shumë përshtypje, që mori pjesë në revolucionin grek. Po. Dalara ka qenë. Po, foto tjetër që në mos gaboj? Se di. Po. Këta janë suliotët. Po, Dalara ka qenë, ne i themi me termin modern, ne i themi xhenjerët, xhenjeri Ali Pashës. Këtë ka pasur xhenjer, shef të një grupi të vogël xhenjerësh Ali Pashës. Dhe çfarë bën ai konkretisht? Po, për shembull, do të them unë ka një akuadukt që është akoma në këmbë në Bënç. Në qoftë se një me një akuadukt. Dhe ujë në akuadukt vjen nga një tunel që është bërë. Është bërë një tunel. Dhe thonë, është tuneli dhe akuadukti i Ali Pashës. Dhe atë për shembull akuaduktin atje dhe çpimin e asaj e ka bërë, e bëjnë këta xhenjerët, e ka bërë ky. Në kohën e Ali Pashës këta xhenjerët, po, thërriteshin llagëmxhi, duhet të jetë osmanisht. Ky ishte llagëmxhi. Dhe shërbeu, fjala vjen për të hedhur në erë, për të hapur puse, për të bërë të gjitha këto, ky ishte mirë. Mbasi u vra Ali Pasha, ai u bashkua forcave të tjera shqiptare në revolucionin për pavarësinë e Greqisë. Ne themi për pavarësinë, ai ishte lufta kundër pushtuesit osman. Po. Dhe në fund të betejave midis të tjera meqë përmende Dalarën, Dalara ishte nga Hormova e Tepelenës, afër Tepelenës, po. Dhe mbeti në fund garnizoni ka qëndruar për gati 2-3 muaj i rrethuar dhe nuk e merrin dot garnizonin turk në Akropol, sepse aty ishte vendosur garnizoni ushtarak turk në Athinë. Dhe e thot në kujtimet e tij Makriani, një nga komandantët grek të revolucionit, thot më erdhi një natë dhe më thanë, thot që ka një kemi një person i cili thot të ofron një zgjidhje. Thot më erdhi, thot, një shqiptar, thot, i cili më tha, thot, nuk merret, thot, kështu, thot, se po vriteshin njerëz. Ajo nga vetë natyra si është Akropoli, fortesa atje, nuk i vetet dot ashtu. Dhe ai më tha, më jepni një kohë, thot, për 4-5 ditësh, thot, dhe do ta zgjidh unë. Çfarë, thot? Unë do shkoj, thot, do të hap llagëm, do të thënë tunel, dhe do t'i shkoj shtabit, thot, diku, thot, që, dhe mbasi ta shkatroj atë, thot, atëherë, ai, thot, për 4-5 ditë vinte natën punonte dhe ditën, thot, atje, dhe, thot, i vajti shtabit turk, thot, mu nën tavolinë, si të thuash, dhe erdhi njoftoi, thot, sot, thot, mas 5 ditësh, thot, që do ta hedh në erë, thot, komplet shtabin, thot, dhe pastaj ju të sulmoni. Dhe në fakt kështu, thot, ai hodhi në erë, thot, të gjithë shtabin turk, thot, në Akropol, thot, asgjësoi, thot, gjithë dhe forcat tona pastaj ndërhyn që morën. Ky është, ka një rrugë kryesore në Athinë, që ka Dalar, po. Po Manol Blesi? O, Manol Blesi është tjetër. Manol Blesi janë të tjera që kam gjetur, Dhe bile kam gjetur dokumenta një nga poemat, është një shqiptar i ikur i emigruar siç ikën mbas vdekjes. Do ky është autori i një poeme të panjohur. Ka katër poema të Katër poema. Po. Po. Njërën prej të cilave unë e gjeta, nganjëherë të shkon mendja ku mund ta gjesh dokumentin. E gjeta në një universitet në në Londër, siç ka disa, për studime arabe dhe të lindjes, që as mos, por ata kuptohet, kanë dokumenta, po, po. E kam fotografuar unë kur e kam ashtu të gjithë atë me me po, detaje. Po futet në historinë e letërsisë. Po patjetër, po patjetër. Po kur të me, me kismet kur të mbaroj librin që kam në duar do të merrem vetëm me ato, me të katër poemat e tija. Po dhe pak a shumë çfarë do të fjalë, për çfarë ishte poema? Poema është lufta kundër betejat e shqiptarëve në në Qipro. Kjo është një tjetër Wow, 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 wow. Kam emrat e atyre që në Qipro. Po, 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 po. Është një... Cilit viti i përket zoti? 1490, 1500. Ajo është një histori tjetër e Qipros. Po, foto tjetër? Arvanitët, kjo është me, po, e para, por me prurje të reja, me gjetje të reja. Do bësh një botim? Po. Po. Foto tjetër? Ah. Tani, zoti Kadare këtu është duke lexuar një shkrim tuaj. Po. Te gazeta Ex Libris e Bujar Hudhrit. Po, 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 po. Dhe po ke Bujari. Cili shkrim bëhet fjalë për këtë të... Ja, duket atje. Ai është, është një shkrim për një nga këta kryengritësit më, më të njohur në, jo vetëm në Greqi, po edhe në Europë. Quhet Petro Bua. Petro Bua ka qenë, është nga fisi Bua Shpatës. Bua Shpatës, e. Po. Ai është një nga kryengritësit dhe njeriu që i rezistoi më shumë perandorisë osmane në territoret greke, po? sepse ishin nga ata që kishin emigruar dhe vendosur në Pelopones. Dhe ka pasur rreth, do t'u them një gjë që thash, qëndresën kryesore kundër turqve e bën shqiptarët. Shiko sa interesante, çfarë gjejmë nga dokumentacioni për Petro Buan. Në vitin 1460, kur pothuaj pjesën më të madhe... Ju e keni gjetur në, në Bibliotekën e Vatikanit? Materialin për këtë, po. po. Do ta them edhe ku konkretisht. Në vitin 1460, kur turkut po, turqit pothuaj kishin pushtuar pjesën dërmuese të Greqisë, kishin pjesë, mbetur pjesë të Peloponezit, sultani dërgon një letër, është letra. Dhe i thotë, janë 11 princa grek në territoret e e Peloponezit, që kishin secili nga një krahinë. Me pak fjalë që të mos e zgjat i thotë, nënshtrohuni me fjalë të tjera, domethënë pranoni vasalitetin, sepse e nesërmja e juaj do të jetë më e mirë se sa e sotmja e juaj. Dhe thirrte nga përfaqësuesi i sultanit dhe 10 princat e nënshkruajnë vasalitetin, po? vetëm njëri nuk pranon, dhe ai është shqiptari Petro Bua. E thotë aty me shkrim. Dhe ai ka vazhduar pastaj me ka rreth 30.000, pe di që thonë 30.000 trupa, të mos zgjatem mbas nja 6 vjetësh kur thyet rezistenca, ai ikën shkon në Greqi, i ftuar nga venecianët, dhe ka marrë pjesë në disa luftra. Bile ata e kanë dekoruar në mënyrë publike Petro Buan për kontributet që ka dhënë dhe për venecianët. Dhe pse po e lexon me vëmendje Kadareja? Po e lexon sepse Jo, më fal pak. Po. Tani që të lexoj Kadareja me vëmendje një shkrim, një studim, se nuk është një shkrim. Tani më është kënaqësi besoj shumë e madhe. Faleminderit. Faleminderit. Shiko, do ta them pse çfarë ka interesante. Para nja 7 vjetësh në një nga këto arkivat e vogla të Frankfurtit, po? botohet një një skicë, një vizatim po i detajuar i një piktori të famshëm italian të Rilindjes, Gentile Bellini. Bellini ka bërë një dhe nga mbrapa saja ka shkruar L'Albanese Petro Bua. Ky. Sigurisht unë kur e pashë që e kishin hedhur ata këta gjermanët, më bëri përshtypje, mirëpo duke e parë skicën e, e Bellinit, më bëri përshtypje, por ku e kam parë unë këtë? Unë e kam parë dhe në vend tjetër. Ah, bëre lidhjen. Po. Dhe më shkoi në mendje, unë kam shumë libra arti në, në shtëpi. Ndoshta mund të jem njeriu që kam më shumë. Dhe mora librin, kam disa të Vatikanit. Dhe i shfletove dhe i gjete. Dhe gjeta, por këtu me ngjyra. Dhe është Pinturicchio, një piktor i famshëm i Rilindjes. Dhe në një nga sallat, i Sala dei Santi quhet, salla e shenjtorëve, ka një pikturë, një fond mural më e madhe se sa kjo, shumë e madhe, është piktura e tij. Dhe aty gjendet Petro Bua në këmbë. Ua, ça lidhje ke bërë mos si po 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 po. Dhe është figurë se jo jo rastësisht vendoseshin në tablot aq më tepër në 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 Vatikan, një figurë në këmbë e gjitha dhe është po ai Petro Bua. Ai person. Foto tjetër se më duket se e kam, mos gaboj, nuk e di. Bas. Ajo, kjo është foto, është foto juaj. Edhe kjo foto bukur është. Si ajo buas është edhe kjo. Ë një fjali për gjithë ata që sulmojnë Ismail Kadaren. Çfarë do të thoshe? Se ti ti e ke njohur edhe shumë herë jetës, po, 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 edhe para dhe më pas shumë. Çfarë çfarë do të thoje? Ë Unë i ndjek sigurisht të gjithë reagimet që është Kadarenë është vështirë që ta kapin gjeneratat e djeshme të sotme, po besoj edhe ca më tutje ta kapin. Kontributet e tij për jo vetëm për kulturën, po edhe në tërësi për Shqipërinë dhe imazhin e saj, nuk besoj që ofron më shumë se sa ka, ka ofruar Kadareja për ne. Vështirë. Kaq. Kaq. Mjafton. Foto tjetër. Ja, kjo, Manol Blesi. Po, Manol Blesi, po. Po, po. E ke dhe poemat e tija, po. Ex Libris. Po, foto tjetër. Edhe kjo për Martin... A, jo, është ky kardinali. Kjo është shumë e veçantë. Kjo është një ngjarje shumë... Ç'është ky, ç'është ky kardinal unknown? Është i panjohur fare, fatkeqësisht. Nuk është shkruar për të. I pari që shkruan për këtë, po? Është këshilltari personal dhe një nga diplomatët më të më të aftë të Europës të asaj kohe, këshilltari personal i mbretit të Francës Ludovikut të VIII. Do thotë Martin Firmano, kardinal shqiptar, po, në vitin 1493. 93. Do thotë mbas vdekjes së Skënderbeut. Ky mbas mbas vdekjes së Skënderbeut. Ky organizon një kryengritje shumë të madhe. Po. Që llogaritet siç thotë dokumentacioni me 30.000 kundër turqve, sigurisht. Kundër turqve. Dhe duke ditur që ku Ku e organizon? Në flit për Shqipërinë e Mesme, por në fakt në ato që gjej unë deri në Thesali thotë. A deri në Thesali. Atë gjithë Shqipëria qendrore, Lezha, Shkodra, po shkon. Dhe organizon ky. Ky, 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 ky. Ky duhet të jetë kardinali i parë shqiptar? S'e di mund të ketë para këtij, unë nuk, jo, sepse kardinal ka qenë edhe edhe miku i Skënder Pal Engjëlli. Ka qenë dhe Pal Engjëlli dhe ai bie përpara këtij. Përpara. Po. Mund të ketë pas edhe përpara atyre, nuk po flas që nuk ka një nga dokumentet. Ja, kjo është një jo. temë shumë e bukur. Shumë interesante. Kardinalët po. shqiptar. Po, po, po. Shumë shumë interesante. Po, po. Se ne nuk dhe dhe shkon dhe ka shkuar dhe ka takuar edhe vetë mbretin e Francës. Po. Është dokumenti që e jep këshilltari i mbretit. Filippo de Comino, është shumë interesant libri i tij, atë lexova të gjithë pothuaj, që gjeta thotë aty, erdhi e takoi thotë kardinali i Durrësit, thotë e thotë me emër ai, Martin Firmano. Dhe i kërkoi ndihmë thotë për këtë. Vetë ai ka qenë i prirur për luftën kundër Perandorisë Osmane. Dhe ai i ka dhënë rreth 40.000 monedha floriri, domethënë si dukat floriri. Dukat në të. Dhe ai me këto ka blerë dhe ka ngarkuar dy anije me armatim për kryengritjen. Në kohën që dilte nga porti i, i Venecias, është arrestuar kardinali. Është arrestuar, ë? Është arrestuar. Fillimisht e kanë futur në burg dhe pastaj venecianët kanë menduar që do të ketë reagim nga papati sepse ka tjetër pozicion, ka tjetër peshë, ka tjetër emër kardinali. Po? E kanë por e kanë mbajtur të izoluar në Venecia për 3 vjet rresht, 4 mm. vjet. Ka rënë ndërkohë vala e kryengritjes këtu. Dhe ndërkohë, thonë dokumenta të plota, ata venecianët kanë njoftuar turkun, shikoni se një kryengritje po pregatitet në dhe ata kanë reaguar. Shumë interesant. Mbas 4 vjetësh, kjo është po. interesantja, në fund do ta them fundin e këtij se më ka ardhur keq vërtet edhe kur e kanë shkruar. E kanë kthyer ata, e kanë lejuar të iki sepse vetë Venecia është goditur nga turkët, janë prishur marrëdhëniet turko-veneciane. Po dhe e lanë. Dhe kanë thënë vete ta organizosh vete thotë. Ka vajtur dhe për 2 muaj ka grumbulluar rreth 6000 forca. Dhe pastaj, në fund të dy muajve ka lënë një letër, më kanë helmuar, mbas disa ditësh vdes. Dhe e kanë e kanë helmuar dhe ka vdekur i helmuar. Foto tjetër. Tani, po. mua ma dërgove këtë, po unë nuk i njoh fare persona. Kush janë? Ne folëm për luftën e ftohtë? Po. Njeriu që drejtoi gjithë operacionet e amerikanëve në terren? Kush ishte? Ai me syze. Si quhet? Majku. Majk kush? Po si të... Majku, se kështu është njohur. Ba, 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 ju të shërbim sekret. Po jo, jo, s'është, po jo, duhet me qenë korrekt jo, me njerëzit. Okej, okej. Po ajo, ajo, ajo zonja... Është vajza e ndonjërit? Jo, jo, ta them. Erdhën një, një katër vetë, pensionist. Një katër pensionist, pesë pensionist, më thotë Majku, thotë, dua të vi me kolegë të mi, thotë, jemi pensionistët. Do ma bësh nderin të na presësh, sigurisht unë i prita. Janë të gjithë dashamirë. Cili vit jeni këtu? Këtu është 2003-shin, 2004-ën. Po dhe? Dhe midis tjerave një nga ata më thotë këtë e njeh, jo, tha e ke dëgjuar historinë e po kot na futemi në këto histori. Vetë ma ke sjellë. Kubarskit i thashë unë, po si e di, thashë unë, është ka qenë Oficeri i Traktatit të Varshavës, një nga oficerët kryesorë, polak me origjinë polake, i cili u arratis dhe u zhduk papritur. Ai ishte kishte qenë në shërbim të amerikanëve, kur amerikanët menduan. Është ai filmi, është një film për një oficer polak? S'e di. Një i Hollywoodit? Është një që nuk mundet, nuk e di. Po dhe? Dhe njeriu që e kishte rekrutuar atë ishte pensionist, sigur. Sigurisht kjo ishte e shoqja. Dhe kjo më thotë pse kemi dalë tani të tre. Më thotë Unë di dy fjalë, ma thotë në anglisht, unë di thotë dy tre fjalë shqip. Më thotë një fjalë të pistë dhe dy fjalë normale. I thashë ku i di? Po tha unë jam me origjinë tha nga një fshat i jugut të Shqipërisë, nga cili fshat jam shqiptare nga Shën Vasia. Shën Vasili? Shën Vasili, po. Ua. Ishte edhe kjo ish oficer e CIA-s dhe i shoqi ishte po ai që kishin rekrutuar atë. Më treguan ngjarje interesante, me shumë mall, me shumë, tha unë nuk dua të vdes pa e parë dhe një herë vendin tim. Shkuan edhe në Ç'është kjo se më më tani më kujtoi vetë George Tenet tani, edhe ai nga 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 Qeparoi, nga Qeparoi, nga Qeparoi i ati dhe nëna nga nga Himara. Po, po. Po si se tha njëherë që unë jam andej? Unë nganjëherë edhe i kuptoj, mos u mos u habit. Pse? Shiko, nganjëherë këto çështje duan edhe ata janë besnikë dhe bëjnë mirë. Ai vend që i rriti, që i edukoi, që i ndihmoi, që i ngriti jo, në po apoteozat e kësaj. Po, jo, ai, po dikush e gjykon që mund të thuhet, dikush e gjykon që mund të mos. Jo, ai e ngriti Amerikën, okay, po, po ai ai ngriti Greqinë, jo Shqipërinë, se i thoshte unë jam nga Greqia. E drejtë e tij. Ishte në 97-ën George Tenet në Shqipëri? Jo, jo. Nuk e që? Po nuk mund të vijë një shef shërbimi i që pas edhe oficerë të mëdhenj nuk mund të vinë. Jo, ka të tjerë njerëz që Ajo është legjendë, domethënë, ajo është. Pa jo. Nuk ishin, nuk po ka. Po lere tash.